Në pyllin Vernet jeton të një foleto që quaj Corneta. A i kishtë një kapele të qudichme, me majtë përthyrë e nga njëra anë me shumë zilka. Kishtë një hun të përdredhur e vesh me maj e dy brirë të vegjër. Jam gjithmonë i mërzitur e vetëm, të gjithë largohen kur më shohin, thoshte Corneta. Tashti e gjeta, do transformohem në një qenë që të mos më njohin. Corneta u afrua në vaskën e fshatit, ku ishin larset e robave. Oh, do bëj magjira me hirin për të bërë për të qeshur. Por hiri i ra në qarqafët e larë. Larset e robave u inatosën e i hodhën ujë në fytyrë. Corneta i inatosur shkoi në stallën e lopëve. Sa profum i mirë! Ky qumësht është i mrekullueshëm. Ai ka shumë e mirë. Corneta kishte pirë të gjithë kokën e parë me qumësht, kuricit e lopëve e banë dhe e përzyën nga stalla duke e goditur me postum. Gjithmonë e më shumë i trishtuar mendovi, do provoj me fëmijët që janë gjithmonë të qeshur e kuriozë. Kështu u transformua sërish në foleto e shkoj në shkollë. Corneta kërceu për mi bankat e jërzoj të gjitha lapsat. Çfar knajsi e thotë duke qeshur. Sa në argëtovi, thonë fëmijët, dhe kështu zbuluan që foleto nuk ishte as pak i keqë, a i donë të thjesht të kishte miqë. Së bashku vendosën që Corneta mund të bënte shakat e tij, por vetëm në periudhën e karnavaleve. Mbas kësaj dite, njerëzit e fshatit nuk kishin më frikë nga Foleto dhe e ftonin në festat e tyre. Shpesh për t'u argëtuar, fëmijët shkonin të losnin me Cornetën në pyll. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.